Kreu i qeverisë dhe njëkohësisht kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ftoi të gjithë qytetarët të marrin pjesë në tubimin që do të mbahet ditën e diel me rastin e 20 vjetorit të shembjes së diktaturës. Gjatë një konference për shtyp, Berisha u bëri thirrje të gjithë shqiptarëve që të bashkohen për të festuar 20 shkurtin, datë në të cilën sipas tij u çelën liritë. Jam sot këtu për të ftuar ju, të dashur qytetarë dhe qytetarë shqiptar, të bashkohemi nesër në koncertin ton festiv, të nderojmë dhe festojmë së bashku këtë ditë që qëndron në themel të lirive dhe dinjitetit ton njerëzor. Të festojmë dhe nderojmë kurajon, guximin mbi njerëzor, të atyre qindra dhe mijëra të rive dhe të rejave, burrave dhe grave. Berisha nuk harroi të kujtojë se tubimi i së dielës duhet të tregojë që ndryshimet në vend bëhen me votë dhe jo me dhunë. Ftoj të bashkohen nesër me ne në koncertin ton festiv. Të gjithë të rejat, të rinj, studentët, burrat, gratë, të moshuarit, që besojnë tek vota e lirë dhe fuqia e saj, që besojnë se pushteti merret me votë dhe jo kur me dhunë. Një ditë para mbajtjes së tubimit që do të organizohet nga Partia Demokratike në sheshin Nën Tereza, ka nisur përgatitjet për festimet, një banderol gjigante që ndron e varur në ndërtesën e Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike, ndërkohë që dhjetra njerëz po punojnë për ngritjen e skenës para shkallëve të fakultetit. Festimet e Partisë Demokratike për 20 shkurtin, datë në të cilën 20 vjet më parë u rrëzua statuja Enver Hoxhës, do të nisin me mbajtjen e një koncerti të dielën në mesditë.